Caso de. Mirë mbrëma, unë jam Elton Laska, me profesion avokat. Jam sot, në fakt, vi direkt nga Kurbini, atje ku dhe jetoj. Ne kemi një problem aktualisht që e vlerësojmë të jetë emergjent, siguria dhe rendi publik. Aty nuk ekziston. Atje është një situatë që qytetarët ndjejnë një frikë të madhe, sepse nga momentin në moment njerëzit presin kush e ka rradhë. Vlerësoj se rendi dhe siguria publike është në një nivel ku nuk do të egzageroja nëse do të thoja që do të ishte mirë të dilte në rrugë dhe ushtria. Sigurisht gjithë e dim se çfarë do të thotë të kesh frikë të dalësh në qytet, çfarë do të thotë të kesh frikë të dalësh në rrugë nacionale. Por ne jemi një popull që nuk e shfaqim frikën tonë ose dhe nuk ankohemi. E kemi shumë problem që të ankohemi. Në fakt të rit atje kanë thirrur për të bërë një protest ose një marshim qytetar ditën e premte. Është një marshim ndoshta për të rritur më shumë ndjenjën e solidaritetit midis qytetarëve. Por sigurisht këto gjëra nuk zgjidhen as me marshime, as me protesta, por zgjidhen me një vullnet politik dhe zgjidhen me çasi tjetër nga ajo çfarë po bën qeveria aktuale.